Shikuesi nderuar, do të vijojmë të mbetemi tek opozita duke u ndalur tashmë tek një tjetër shqetësimi kësaj të fundit. Do të jemi në lidhje të drejtë për drejtë me deputetin e Partisë Demokratike zotin Tritan Shehu, i cili përmes mediave të tij sociale, por jo vetëm, ka ngritur shqetësimin e një pyesori të OSBE-s, i cili është shpërndar kuvendit për përbërjen e tij gjinore. Zoti Shehu, kënaqësi duke në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Kënaqësi, faleminderit me mbrëmje. Dua që të ndalemi tek ky pyetësor. Për çfarë bëhet fjalë konkretisht dhe çfarë ka qenë ajo që ju ka bërë që të reagoni, qoftë përmes mediave tuaja sociale apo edhe në forma të tjera? Përpara se të arrim tek çështja konkrete, çështja e vogël, dhe çikojmë çështjen e madhe. Unë mendoj se nuk është as interesi i parlamentit, as deputetëve, as opinionit publik, që deputetët të pyeten kujt seksi i takon ti, mashku, femër, apo e tjera. U mendoj se problemet janë madhore në Shqipëri. Shqipëri rrezikohet rënë demokracia, parlamentarizmi është shkatruar, lideri i opozitës është në burg, zvart hiqet ish presidenti, deputetët e tjerë burgosen për shprehje mendimit të tyre. Në Shqipëri nuk ka parlament që të funksionojë. Pra u mendoj se këto janë elementet kryesorë ku duhet fokusohet OSBE-ja dhe realisht që janë objektivat kryesorë të OSBE-s në një vend ashtu siç ka ndodhur deri tani në Shqipëri. Pa. Pra duhet fokusohet realisht në ato element që lidhen me elementin etik të demokracisë dhe zhvillime në Shqipëri, siç është drejtësia e kapur që është në Shqipëri e pilotuar, shkelja e drejtave të njerëzit, shkelja e rrive, qetësimi i votës. U mendoj se këto janë problemet kryesore që janë shqesa e vendit. Në çfarë kuadri, ka ardhur ky pyetësor në parlament, zoti Shehu? Çfarë synon? Do vi do them datë, po nuk besoj se shqetësimi i qytetarëve shqiptar i parlamentit dhe problemet e demokracisë shqiptare janë të seksi i që kanë deputetët. Pra është qeshërake të ulësh pjacën, të mendosh të kërkosh diçka të tillë ose beja dalin të mënyrën, do them, nga funksionet kryesore saj, sepse sot thret Shqipëria për të realizuar ose beja funksionet e sërë të saj në mbrojtje të lirive, demokracisë, pluralizmit, parlamentarizmit. Dhe kjo është e para dhe unë i bethiret shumë sinqert ose bes që unë përsinu kam një respekt shumë të madhë si institucion dhe kam bashkëpunuar shumë ngusht në shumë vite që të fokusohet në objektivat më transishme të saj, që janë në objektivat më transishme të vëndit, që janë që lidhen me element jetik të demokracis dhe të ardhmes së këti vëndit në pluralizm dhe në parlamentarizm. Kjo është e para. E dyta, a ishë një profesor absurd që unë e konsoj qisharak, që na shpërndar si deputet dhe na thot që ne si deputet duhet të shkruajmë, që fillon me faqen e parë, që thot ne si deputet duhet të shkruajmë kujt seksi përkasim, mashkull, femër apo e tjera. Dhe unë pres realisht shumë sinqerisht çdo thot e tjera. Shkuptim ka e të tjera. Unë mendoj se si deputetët, si dhe gjithë qytetarë shqiptarë, e kanë të përcaktuar seksin e tyre në dokumentat zyrtare të këtij vendi, që nga certifikata e lindjes, ku përcaktohet seksi i çdo njeriu që banon në Shqipëri. Pra, më duket realisht një element i krejtësisht qesharak që kërkon që për mua vendosë pozitë vështirë vetë ose bëjnë duke e vendosën ca funksione që nuk mund t'i ketë ku në Shqipëri seksi mash e kësën vetëm dy sekse, mashkull dhe femër, të sankcionuar në ligjë, në kodin e familjes, në ligjën e birësimit, në traditën e Shqipërisë dhe në gjitha elementet tjetë që lidhen me të shkuarën të sotme dhe të ardhme në këti vëndi. Pra, unë mendoj se në këtë mënyrë devijohet rënd nga elementet. Pse bëhet kjo? Unë nuk e di, a është thjesht një mendilesi, a është një provokacion ndaj deputetëve dhe opinionit publik, apo është një mënyrë për të tërhequr vëmendjen nga problemet e mëdha që ka ky vend dhe merremi me seksin e deputetëve duke sajuar edhe sa gjëra artificiale si e tjera. Kjo është një problem që unë mendoj që autorët duhet të përgjigjen, duhet të skarojnë, sepse realisht janë institucion shumë i rëndësishëm dhe me influencë në vendin tonë. Pra, ju keni reaguar për këtë pyetësor, të cilin e jemi duke e parë edhe në ekran teksa ju vjoni bisedën. A ka pasur ndonjë reagim nga vetë përfaqësues të OSBE për këtë formular i cili ka mbritur në kuvend ku kërkohet përcaktimi i seksit, femër, mashkull apo tjetër siç ne e pamë? Unë nuk e di, nuk jam marrë me të shumë, pra unë e lexova, do lexoj materialin hapa faqen e parë dhe që atë moment e hodhan kosto plerave dhe nuk dënjova ta lexoj më tetë. Gjë që të them drejtën, unë mendoj që edhe kolegët e tjerë deputetë në këtë mënyrë do reagojnë. Aq më shumë që kërkohet pastaj në bazë të këtij materiali të organizohet një seminar. Ç'është kjo? Kjo është absurde. Po mendoj se seminare, mbledhje, takime ose bëja mund të prezantojnë për demokracinë shqiptare, për bukosjen e politikanëve, për izolimin e Sali Berishës,
për shkatrimin e parlamentarizmit, të drejtave të opozitës, për votën një që duhet rivendosur, nuk ka pse të merret me seksin e deputetëve. Unë më thëmë, e konsideroj krejtësisht qesharake dhe krejtësisht jashtë kontekstit të vendit këtë element, aq më shumë pasaj që vendose shprehje se tjera është një shprehje antiligjore që bie në lesh me ligjet, principet, parimet dhe traditën e Shqipërisë. Zotisheu, pyetja tjetër që lind është, si ka mundësi që deri më tani nuk i ka bërë përshtypje dikujt tjetër, jeni ju deputeti i cili ka reaguar madje me disa statuse në profilet tuaja sociale? Unë kam reaguar në bazë të konsciencës në gjëjes time dhe në bazë të perceptimit tim që pata për këtë material, gjithse kush reagon në bazë të konsciencës vetë, perceptimit, parimeve që ka në veten e ti, unë kam të tila parime në veten time dhe reagoj në bazë atyre parimeve. Kjo është detyra ime, unë nuk mund të jam nxitës për të reaguar të tjetë. Megjithatë, unë i bëj thirrje kolegëve që të reagojnë, sepse realisht në këtë mënyrë vihet në pozicione shumë qesharake deputeti, parlamenti, kur kërkohen nga deputetët të bëjnë të tjetë deklarime, kur thash, kur seksi është gjithë e kujt, është përcaktuar që në certifikatën e lindjes, në dokumenta zyrtare, është publikuar, qarqin e dim sa gra, sa burra ka parlamentu, nuk ditë kemi ndonjë e tjerë, përveç grave dhe burrave. Rejtë e skarojnë autorët të këtë që. Edhe diçka tjetër, zoti Sheu, po referuar statuseve apo reagimeve në rrjetet tuaja sociale, ju rëndisni disa nga funksionet që duhet të kryej OSBE, ku sigurisht ky nuk është ai kryesori. Si duket sjellja e një formulari të tillë, veçanërisht në këtë situatë në të cilën ndodhet vendi e sidomos opozita? Unë thash, është ka nonsens jashtë kontekstit, për më thënë që sharak, dhe aq më tepër pastaj, unë mendoj që është krejtësisht në mos përputhje me problemet e mëdha të vendit, me rreziqet e mëdha që kryqëzojnë demokracinë shqiptare, pra edhe me objektivat kryesore që ka OSBE-ja në çdo vend ku që kërcënohet nga shkeljet e deformimit të thella të demokracisë dhe pluralizmit. Këto janë kontekstet, këto janë elementet kryesore të OSBE-s. Shikoj, unë kam bashkëpunuar me OSBE-n shumë gjush, në momente shumë të vështira të Shqipërisë. Dhe asnjëherë nuk e kam parë OSBE-n të dalë jashtë një konteksti të tillë në momente të tilla, aq më shumë të krijoj pasaj undërthoja provokacione, qoni si të doni juve, ndaj deputetëve duke kërkuar që ata të japin përgjigje jashtë ligjore. Po pse mendoni se shërben një provokacion i tillë? Jo, shiko, unë mendoj që ose është një lejthitje, ose është një tendencë për të devijuar realitetin dhe traditën shqiptare dhe ligjet shqiptare për përbërjen e shoqërisë e familjes nga burrë dhe gruaja dhe me shpresë fëmijë, dhe mund të jetë një kontekst i tillë, ose janë pasaj tentativa që kërkohen për të hequr vëmendjen nga problemet e mëdha të Shqipërisë, të pluralizmit, demokracisë dhe për ta zhvendosur drejt të tilla absurditeteve që nuk paraqesin asnjë interes. Qovë për deputetet, qovë për parlamentin, ba qovë dhe për opinionin publik shqiptar, dhe aq më shumë për Shqipërinë. Unë ju falenderoj, zoti Sheu, për të bisedë të cilën ne kemi realizuar së bashku. Do t'jemi edhe në vijim për të tjera çështje. Unë ju falenderoj juve, miropafshim.